Lulzim Basha po nxe bazën e partisë në përgatitje të aksionit opozitar, teksa Mark Marku paralajmëroi se një skenari mund të shumë janë edhe protestat. Një ditë pas mbledhjes me krerët e degëve në rrethe, kreu I demokratëve do të presë sot në orën 18 në seli deputetët fitues të parlamentareve të 25 prillit, mes të cilëve edhe Fatbardh Kadilli. Kujtojmë se antari I kryesisë së PD-s Fatbardh Kadilli bëri përgjegjës Bashën për humbjen e PD-s në zgjedhje, duke I kërkuar të jap dorëheqjen. Pasi I doli kundër kryetarit, Kadilli shpalli kandidaturën për të marrë drejtimin e së djathës shqiptare, megjithse ka kundër shumë zëra brenda bluve, përfshirë Dipalokon, Grida Dumën apo Ervin Salianin. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë I fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.